Those in favor of draft. Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara ka miratuar rezolutën për gjenocidin në Srebrenicë. Is adopted. 84 shtete me styre dhe Shqipëria votuan pro, 19 kundër dhe 68 shtete zgjodhen të abstenonin. Rezoluta e cila propozon që 11 korriku të shpallet ditë ndërkombëtare për kujtimit të viktimave të gjenocidit të Srebrenicës, si dhe dënon mohimin e gjenocidit dhe glorifikimin e kriminalëve të luftës, u sponsorizua nga 30 vende, me styre dhe Shqipëria. Shtetet që e propozuan zyrtarisht atë ishin Gjermania dhe Ruanda, ndërsa në mbështetje të saj kanë dalë të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor përveç Serbisë. Në fillim të seancës, përfaqësuesja diplomatike e Berlinit sqaroi se vula e gjenocidit nuk i vendoset një populli, por kriminalëve që e kryen atë dhe atyre që e mohojnë. Misioni ynë është të nderojmë viktimat dhe të mbështesim të mbijetuarit. Kjo rezolutë nuk është e drejtuar kundër askujt, veçanërisht jo kundër Serbisë, një antare e nderuar e organizatës, por veçanërisht kundër autorëve të gjenocidit. Presidenti serb Aleksandar Vučić ishte i pranishëm në seancën e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, ku pas miratimit bëri gjeste prej aktori, duke puthur flamurin serb dhe më pas duke mbuluar shpinën me të. Në fjalën e tij paralajmëroi se kjo rezolutë do të hap kutinë e Pandorës në rajon. Pse e propozuat këtë rezolutë? Ne i kishim të gjitha vendimet. Gjithçka kishte marrë fund. Pse? Sepse dikujt i duhej politikisht. Unë personalisht shkova në Srebrenicë për të përulur. Më linçuan dhe një ditë më vonë u zgjata dorën atyre që e bën. Këtu nuk bëhet fjalë për pajtim. Kjo është diçka që do të hap plagë të vjetra dhe do të krijojë kaos të plot politik. Në Srebrenicë të Bosnjë dhe Hercegovinës, forcat serbe kanë vrarë mbi 8.000 burra dhe djem musliman në korrik të vitit 1995. Gjykata e OKB-s në Hagë ka dënuar njësër kriminalësh për këtë gjenocid.